you <laughs> Miq të ndërruar për shëndetje. Që son të gjithë do të ejti, televizioni artë vjen të kju me një emision debati për aktualitetet tona, për tranzicionin e sërgjater politik, pse jo dhe për teket që përne vështirsojnë jetën. Në fakt, titullu i emisionit ZigZag është në një farë mënyre vazhdimësi e programit me të njëtin titull, të cilin e kam pas drejtuar për disa vjetë gjatë punës punësime në shërbimin botëror të BBC-së në redaksin Shqipe. Shpresoj se tash e tutje do të ndani një kohë që dhe ju të bëhë një bashkë pjesë të debateve për atës se si po i qojmë apo thënë më mirë, si po në shkojnë punët. Të mësë zjasë gjatë minutave në vazhdim do të flasim për përmasat e megaskandalit të përgjimeve dhe për përpjekjet për kapërcimin e kësaj krizet së zjatër politike. Për të biseduar për këtë sonte, kam tëftuar një panel prej tre njohësish të mirë të realitetit tonë, Zotrin të Naser Zyberi, Milajn Fetaj e Albert Musliu, mirëse e rëvët. Mirëse e rëvët. Mirëse e rëvët. Letë fillojme me ju, Zoti Zyberi, si e shikoni këtë zhvillim, këtë kriz politike që ne këtu në televizionin artë që nga fillimi e kemi cilësuar si mega skandal? Po mirë, cilësimi ju e është i sakt kjo është një mega skandal, i cili po reflektohet me një kriz të thellë politike në vend, i cili her pas her ka tendencat mere dhe variacionet të krizës siguris, dhe i cili po zgjat relativisht gjatë. të thotë, është pritur që do të mbyllët me një periud më të shkurëtër, sidomos pas uh, involvimit uh, theksuar të faktorit ndërkomtar dhe këtu në rendë partë Komisionit Evropian. Uh, Fatë keqësisht uh, nuk u realizun për që për zgjidhje më të shpejtë të krizës uh, dhe uh, këto pritje kjo heshtje që aktualisht uh, po mbretron pa ndo një paralel se do të ketë vazhdimësi të negociatave për dalje nga kriza. Në një farë mënyre e ka vunë në mulli opinionin publik dhe disi e ka dëshpruar, sepse besoj që gjithë qytetarët në parë, por edhe aktorët politikë dhe shëqëria civile, për e të dalje sa më të shpejt nga kriza dhe mbyllje të këti procesi me një marveshje cilja pastaj do të trason rrugën për zgjidhjet edhe tjera, përveq asaj politike, juridike, zgjidhjet parakoshme kështu me ratë. Zotim Musliu, ku i shihni ju rënjat e kësaj krize politike? Pse ndodhi kjo? Kjo ndodhi se në maqenit ka një tendenz të ekskluzivitetit bëmënjës politikës. Bile edhe elita politike ka një tendenz të ekskluzivitetit mendimit politikë që tenton të promovojnë ka vite me ratë, dekada bile me ratë që ne jemi në tranzicion, ku ideja politike që ka qenë diçka që elita politike ka tentu të prezentoj si të drejten e vete. Vetëm politikanët kam pas drejtë kënë mendim politikë, nga nga qëtër ekskluziviteti i bamjes qeverisjes ka qenë ajo që ka qenë problematike në të ne. Demokracia nuk eksiston vetëm si një koncept i thjeshti numrave, ku ju në parlament keni shumicë, edhe votoni edhe u kry punë. Demokracia është inkluziva, ajo nënkupton në në këmbim i idesh, debat i idesh, luftë i idesh, me qëllim që të arrihet te ideja më e, e mirë. E kur arrihet e mira e ideja më e mirë, ajo është më produktive për qytetarët. Te ne ajo tendencë nuk ka qenë prezente. Ke ne ka pas politik i natës, politik macho politik ku e ka quajë natin e vet, edhe është pranuar për qytetarëve si një qasje normale ndaj politik bërjes. E kur kemi ashtu tendenca, ne kemi edhe uh, shkumjen në dretim nga bum. Prej përgjimeve që mundin në digjëm, kemi pa se ka pas pa papërgjeshmëri ashtë madhe, ka pas tendencë ashtë madhe për privatizim të institucioneve, sa që ato e kanë kuptu si normale se institucionet nuk egzistujnë për qeveris, po egzistujnë si instrument i tyre për të implementu vullnetin e vetë privat. Edhe ne kemi arrit dherin këtë situatë, të ndigjëm se qka është bënë për ato përgjime, gjithëse si edhe pa e atyre të cilët i kanë menagju institucionet, është në pak se gjithë këto përgjime kanë dalë për shkakt pa aftësisja dhe sistemi të sigurisë, pra ndethe kanë dalë po mënyrën në cilën është qeverisë në tregon se këtu nuk ka pas pik etike, morale, politike edhe institucionale të atyre cilët i kanë menagjua të institucionale. Gjithëtë, leti këthejemi, i të kësaj krize. Fakti që publikojë opozita saksishtë lideri i socialdemokratve Macedona, Zoti Zaev, se të zëmë janë përgjuar mbi 20.000 qytetarë, janë përgjuar gati-gati të gjithë politikanët, janë përgjuar mbi 100 gazetarë janë përgjuar edhe krerët e bashkësive fetare, këtu në Macedoni, përfshirë këtu edhe diplomat të huaj të akredituar në shkup. Profesor Fetaj, si kure vënë pikpyetje, atë që quhet shtetis e drejtës, funksionimin e ligjit. Ju, qëfar ju thoni studentve të uajtë? është të shumë rëndë që të skjarohet me një vokabular, me një fjallor të asaj që ne mësojmë në shkencat juridike, si do edhe në shkencat politike, se si është e mundur në një shteti cili ka kushtetut, ka të formuar e institucione, një shteti cili 25 vjetë të ashtë duhet të festoj përvarsin e saj, të keqë, ka të përdorim dhe devijim në e saj, të keqë përdorim dhe devijim në funksionimin e shtilave kryesore, Ne bisedojmë tash për mega skandalin e përgjimin, ku një institucion i cili është i pa të gjitha shtetet e kanë shërbime sekrete, normalisht e krien misionin e tire, por janë në funksion të të mirës së përgjithshme. Ata gjithmonë janë të kontroluar a parimisht them, rezultatet e tire të jenë në funksion të interesave të shtetit. Këtu kemi ras ku shumica e këtire qështë që kanë tjenë në funksion të një partije, të individve, të korporatëve të ndryshme e këshume ras, kjo është një ras si nuk duhet të veprojt në një shtetit cili pretendon të jetë demokratik pjesë e Evropës e këshume Me studentët e kam në një aspekt shumë let, përshkak se jemi në fasë ku nuk ka nevoj shumë të gjerat që atë ja regojmë në aspektin teorik, për shkak se i kemi edhe në praktik në dodhjit e ndryshme, se shka do në thotë erodimi dhe mos respektimi i kushtetutës, i ligjeve, pa përgjëtsia politike në funksionet cilat i përmbajnë, sidomos do mos edhe kote fundit, kur kemi të bëjmë edhe me thirje permanente në legitimitetin se populli ma ka dhanë të drejten, ajo e drejt nuk në kupton anarhi, nuk në kupton diktatur, nuk në kupton keqë përdorim të funksionit për bitë e gjitha, nuk një përgjetsie, cila përgjetsie në kumëta një përgjëtsi e cila përgjëtsi në mënirë uh, të përdiqme mund të verifikohet edhe nga institucionet, organet tjera, se sa është përgjësia në nivel, se nuk është përgjësia dhe verifikimi i mandatit vetëm në zgjedje, por si do mos më e rëndë është periuda në mes di zgjedjeve e kështu me radhë. Kërë është fjale për institucionet, Zëti Mosliu, fitohet për se në këte krizë nuk u dëgjua zëri i institucioneve, i institucioneve kompetente, ma dje, ma dje, nuk u dëgjuas zëri i kuvendit, i parlamentit. Unë më ndojë që si kjo shumë rast të kledant, edhe kur dhe bojnë, shembuj, të bojnë shembu i keq përdorimit institucioneve, kjo i rast një maqoni, edhe veçanërisht zgjatja gjithë këti procesit, dhe jetë si shembu edhe për ligjerusit në botën. Ne kemi pa loj-loj anomali në për shtetet ndryshme. botnore, kjo është një anomali shumë karakteristike për ne. Në puton, kemi situatë përgjimesh, kemi situatë ku janë në gjveshur prej atyre mështjelsve politikë cilët i kam pas disa politikanë, edhe egzistojnë 4-5 muje zgjasin procedurën. Kjo në shtetë normal e Evropian, gjithë kjo skandal do të ishte ndalën në bas një ave, ato që të të ndjeshin obligimin moralë të përgjithshmëri, dhe të këshin dhe ndorë dhe procesi do të vazhdojnë. Në kjo e të nuk ndodhë, e ta shpse nuk ndigjojë zani. Ne e, e marim si normale që në gjithë këtë kontest të opozitës me zyrtarët, qeveritar, si por të parol i, i qeveris para gjithet të vëmërë dhe pëmëneja. Êshtë paradoxal ajo. Vëmërë dhe pëmëneja është parti politike. Ajo mund të reagone kur bëhet fjalë për funksioner politik, për kur bëhet fjalë institucione shtetënore, Kryeministri nuk është prone në vëmëro dhe përmënes. Po të logika e jonë, e cila përdoret këtu në Balkan, kryeministri i vëmërot dhe është i vëmërot dhe pëmënes, edhe gjithë institucionet privatizohen nga jo parti. Pra ndëj ne edhe kemi situatën ku nuk kemi përgjigjet parlamentit, i cilë është shëndru në numra, bile-bile parlamenti ko në fundi debaton për qështje që e totalisht edhe irrelevante. Fatë mirësisht tash bisedojnë edhe për migrantët, dhe një presion fëllatet po, do të thonë bisedojmë për ato që është një anë pozitive e shtypjes publike që të shtyt ato të bisedojnë debatojnë për sende të cilat kanë relevancë në këtë moment. Pra ne ne nuk kemi reakcion të parlamentit, se parlamenti është vetëm një meanizëm votuus i strukturave politike. Atë që e thashtë edhe në filim. Nuk kemi reagim të shërbimit për informim të qeverisë, po kemi reagim të vëthorot dhe përmënes edhe shërbimit tyre për, për informim nga se ato identifikojnë me shtetin. Edhe kjo tendence e, e elitës politike të ne të binë gjokësit edhe të flasin në të popullit, unë mendoj se ajo është një tendencë e një qeverisje edhe një udheqje e shtetit të të, të, të kaluarës. Mbretrit kanë u me popuj, ato kanë prezentu popullin, po në shtetet demokratike kërkush nuk e prezentohen popullin ato i prezentojnë votusit cilët i kanë votu, edhe për hirë tasaj shumit se cilën e kanë kryu prej votuzve cilët i kanë votu, ato i menagjën institucionet, po nuk prezentojnë komunitete në veçanti. E ne gjithë kemi jertë në situatë, përshka këse i kemi nga tru këto nocione, këto qasje ndaj qeverisjes, edhe kemi jertë në situatë të privatizimit institucioneve për interesat personalit. Zotë Zibiri, duke marë parasysh se një kohë të gjatë keni qenë le letemi aktor në skenën politike të vendit. Si e shikoni, unë do të quaja munges të kurajës politike të politikanëve të institucioneve vendore që të balëfaqohen ata drejt për drejt me situatate krijuara në rasin konkret me krizen politike? Po këte që ju në filim të emisionit e që vajtët mega skandal që unë me atë kualifikim gjise u pajtova, nuk është veçori e Macedonis dhe nuk është ndonjë një ndodhi sui generis që për hertë parë në ndodhë dhe a, nuk ka ndodhur në vendet tjera. Për hirtë vërtetës, për gjime ka që nga kohët e lashta e derim sot si janë zhvillu teknika dhe teknologjia, kjo ves vetëm është sofistikuar dhe paralel me zhvillimin e këti procesi, politika dhe shkenca është munduar që si këte dukurit të avenë korniza ligjore që mos të deformot dhe mos të merë dimenzionet kësaj natyre por përgjimin në Macedoni aktual dalon për dy qështje në raport me përgjimet e tjera, që du të lidhëm direkt edhe me pyetjen e parashtruar. Spari, me masivitetin që e përmendet ju me mira, mira të përgjuar, me përgjimin e gjithë strukturës në pushtet, gjithë opozitës, A shumicës dërmuse të medjes dhe sektorit jo qeveritar, dëmë të të një përgjim aq masovik i cili mund të këtë ndodhë vetëm në sistemet komuniste, sistemet që i kemi braktisur. Dhe dyta, mungese e feedbackut të aktorve politikë në raport me përgjëtsin, do të të mungese e përgjëtsisa atyre që ushtrojnë pushtetin në raport me këte skandal. Merët si shembul tipik, më dje edhe në literatur, rasti Watergate, i përgjimit që ka ushtruar presidenti Nixon kundështarët e ti në garën zgjedhore presidenciale. Dhe impeachmenti ushtruar ndaj ti dhe dërheqja e ti pas zbulimit të skandalit. Rastet këtila kemi pas në të kaluarën. Në ndërko është rast shumë i freskët në Poloni. A tje ka zbulim të një skandalit për gjimit ja për dhe për një herë përshje dhe kretarin e parlamentit dimenzionet e këti përgjimi atje janë shumë atë vogla. Pasojat janë shumë atë vogla, që s'ka krisë politike, s'ka blokat sistemit, s'ka uh, përjashtim të pozitës nga, nga institucionet. Ndërsa, marja e përgjithsis nga ana e atyre që direkt ose si indirekt, sepse përgjithsia politike nuk në nënkupton vetëm përgjithsi të drejt për drejt. Ajo vjene edhe si rethan objektive ushtrimit të pushtetit, sepse funksioni politik mbanë edhe përgjësim politike, do të të objektive, si rëtha. Këtu nuk ndodha ajo. Ja. Për kundra zi, krye ministri dhe njerëzit për e të ti, tërkohën mundohën që fajnë ta gjvendosin në teren tjetër dhe në këtë mënyrë të tentohet të mbyllët këj mega skandal. Që është praktikisht e pa Le të fusim pak edhe elementin shqiptar në, në këte që e, e mërtoni si përgjëtsia për mungesë përgjëtsie. Protagonistë përgjimeve dollën edhe liderët e partive politike shqiptare. Edhe nga kjo palë, letë themi nuk, nuk u manifestua në një njënjë e përgjëtsisë. Po mendoj se për kundra zi këpëshim reakcion spaku të regon për gjithë shmëri që të kjetë në reagim ndaj përgjimeve. Shumë, në të, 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 të palemacionon e në atë se kemi pas. Nuk ka pas spaku tendens të justifikojnë ose të të tërhiqen të për përgjësis edhe nuk kanë reagu. Ajo është ajo që është karakteristike e kësaj aferet të nëndë maqoni. Jo se, mërë të nësërë, përgjime ka pas, ka pas, po kuruzon, duhet keni duhet të mbani përgjëtësi. Spaku pak u pala shqiptare të regoj vedije se duhet të reagojë nda e saj dhe tenton spaku këto dy dit ka pas tentim që të justifikohen disa pjesë të bisedave cilat janë ndidju. Ajo të regon se ka sens për, për, përgjës, për përgjësi. A më kupta? Po. po. Uh, këte që e, e thot uh, Alberti, unë duhet vetëm të vazhdoj dhe të përforcoj pa tendencë që të kuptohemi gabimisht se mbrojmë dikendin. Duhet bëhet një distinkcion i qartë këtu, sepse shpesher në në dëshiren që të vehet një simetri mes vëmëros dhe bëdëis, si kur barazohet përgjëtsia në këte aferë. Pra edhe njerë, nuk duhet të keqë kuptohëm nga të e juve por përgjësia nuk mund tjetë e njëjt e bëdijis dhe vëmëro dhe pëmënes në këte rast. N Do të lejoni që ta së jaroj. Bëdija në këte rast është viktim. Nuk është aktore. Pra, nuk e utheqë Ministrinë e Punëve të Mbrenshme, nuk e ka utheqë Drejtorinë për Siguridhe këndër zbulim, prej ku buron kjo. Finanësër. E tjere, tjere. të tëtë, ata janë të përgjuar, si që janë të përgjuar edhe shumë tjerë që janë viktima në këte rast. Kjo është që është që e parë që e diferencon në këte rast bëdijin. Do të flasë edhe për përgjesin e bëdijis. Por, do të tëtë, nuk mund të vihet simetri në përgjesin. E dyta, bëdijas paku nuk ka tentuar ta muhoj autenticitetin e përgjimeve. Për dalim nga vëmërojë që e ka një frazë që e përsërit si ndo një maljetofoni prishun, se këto janë përgjime të konstruurat, të njiturat, të prerat, të nuk e diun, se qëfar. Për kundrazi, aktorët e përgjimit nga radhët e bëdëjis, në disa raste kanë pranuar se janë autentike përgjimet. Zotit Feta, po? Edhe diçka. dhe tash, ku është përgjithsia e bëdëjis në këte rast? Përgjithësia e bëdëjisë është në kërkimin e përgjithësisë atyre që e kanë kri këte pu. Pra bëdëjia si pies e pushtetit e ekzekutit. Nuk mund të rrije vetëm në konstatimin se kjo në kandozë, se është e papranushme dhe këtu të përfundue. Duhet të ashtron që është qenë edhe në qeveri, edhe në parlament dhe të kërkon përgjithësi për personat që janë kryeshtë të kësaj që është. Po, Zotifetaj? Po këtu dhe është të thëkshë edhe një aspekt tjetër, jo vetëm aspektit tekniko-teknologjik i përgjimi si përgjim. Shumë më e rëndësishme është përmbajtja e tyre se si që ka bisedohet në të përgjime. Nuk është ashtë letë të ndëgjesh biseda ku bartësit e funksioneve publike, gjeshtis funksionarët e lartë të pushtetit, ministrat dhe të qiret, se në qëfar aspekt i bisedin, përveç asaj që ka të bëjmë me kështë përdorimin e fondeve e kështu me rath, por edhe segmentit dhe mardhënje dhe qëfar qasë që kanë ato ndaj partnerit të tyre të koalicionit. Si të mbasë që janë ofenduese në gjithdo në shmim, qasë që dhe mënira se si ato ndjehen faktikus kër është në pje që ndo me zavendës ministra që i ka shqiptare të tjera shu, kër e thotë për zonë ministre e punëve të mbrenshme se unë për shumë qështë që atë nuk e si konsultoj, nuk i apë logari, më më rëndësi, ke gjitha kjo, unë nuk e amnestoj në asë një mënirë, se gjithë kjo e ketje, mega e ketje, që i ka ndodhë këti shteti, të shteti në tërsi, dhe me thonë se nuk ka pas potencial dhe kapacitet, mas 25 vjedje të themi menagjimit me shtetin, kjo ekip, ki potencial, të mundet të vëndoj në korniza, atë gjigantës që që në shërbime sekrete, cila duhet qenë në të mirë të ruajtjes të qësi, siguris, mirëvajtjes punve në tërsi të shtetit, por e e që e ceka parimisht në funksion dhe në shërbim partijak, personal, privat, po mos them edhe se si e si të shantajohet partneri i koalicionit mrenda për mrenda për dhe ija. Këte nuk kemi dilemë. Pra ndaj kjo mbi të gjitha, unë mendoj se kjo e keqe ka që madhe, efekt pozitivë, do të ketë atesi një herë për gjithmonë, mas të e kalimit të krizës, mas gjedhjët që së shpeti duhet të organizohen, me ndesim aqionia definitivisht duhet me të vërtet të filloj një rrugë rrugë dhe fillimi një rrugje serioze në ndërtimin e një shteti të mirëfilt demokratik, ku institucionet do tjenë përgjeqëse, si në aspektin e kushtetutës dhe ligjeve, e në aspektin e mardhënjëve internacionale. Letëgjë... Lëtë kalujem të një qështë tjetër, në base mund të inkuadrosh, Urdhra. Një shtesë të kjojnë. Në me fillimin e kësaj aferën, fillun gjithë edhe interese partijak politik, për dalin skenë, edhe ne, ne duhet të nëtojmë të jemi jashtë asaj ombrelet, uh, interese sub, subjekteve politike. Uh, këtu këte ne ka pas një defekt që ishpre 90-ës. Ne në të shtetë kundanë pushtetet në tre pjesë, uh, ne vetëm parlamentin e kemi me elementet një konsenzualitetit, se kemi asë qeverin, asë gjithësore në kështë mëratë, edhe ato kanë qenë shqecime për shqiptarët edhe para kësaj aferën. Ne nuk mund tash të ashtë folim për të keqë e ministrisë për të vetë mrençme, ose të finansë, rëkshu më ratë, kur ka pas debat shumë të gjë, shumë të nëzhehtë në opinion, në ma që a mund bëhet ministri për unë vetë mërenë, shme shqiptarë, a mund bëhet ministri finansëve, i dretorisë të tyra publike, rëkshu më ratë, edhe ashtu që nuk mund të vëndohet një barazim. Jo se këto tonët do të kishin qenë mundet matë mirë ose matë këqi. Për hirë po të vëtetës, tonër... Ministrë të Finansave një kohë është <coughs> karë kanë pasë. Ka pasë pas. qeveria teknike ka ajo, nuk ka qënë qeveri pol politike me 90-90 99-12. Ka qenë një pjesë në politikë. Po tash e kemi debat publik, a mund të ketë. E kur ka debat politik, a mund të ketë shqiptarë, minister të mbrenqëm, dretorist të jureve publike ose të financave, nuk mundën tash me palima që nëne të shpëndajmat për gjithsin, për keqëpërdurimet në të instituciones ku ne s'kemi pas qasje. Po, unë mendoj se kjoj realitet stilin ne tash e sheshofim, tendencen për t'i uh, bashku gjithë të institucione, uh, për t'i keqë përdor për interesat vetë, duhet t'jetë një shtytës edhe ma i matë, jo vetëm për subjektit politike shqiptare, po edhe për shqoqërin shqiptare të maqoni, që do balanse, do meanizma mbrojtës në mënyrën e qeverisjes të vëndojnë. Në se redin se edhe 2001 formimi qeveris, ndarja e bugjetit kanë qenë pjesë e bisedave në marvesh në nëhrit, nuk kanë qenë, nuk kanë ra ato tash nga qeli, nga qeli po nuk ka pas as kuraj, as gati politike që çështje uh, të futen në atë marrëveshje. Uh, e pam se nëse nuk futen shkaktojnë probleme shoqëri, shkaktojnë keq në financa, keq në institucione, keq përdorime në qasjet qeverisjes, ashtu që mundet këto çështje është kohë e fundit që ti ti impono, tu imponojnë elitave politike që ato një herë për gjithmonë të rregullohen, që ne prej kësaj krize në cilën gjindemi tash dalim si fitues me mekanizma që do ta pamundsojnë këtë gjendje një të se nëse të ne maqoni përfundon vetëm me zjedhje, ne mund prapë këtë situatë ta kemi mas 3 vjetë katë. Parëse të kalëm të këtë zjedhje, është fakt se më dy qërëshorë, lideret e katër forcave kryesore politike, vëmëros, lësë dhe mësë, bëdëiz dhe pëdëshës, kanë firmosur një dokument për ti dhenë fund krizës. Kemi dhe një zhvidhim tjetër, një paracitje e papritur e ndërmjetësit komisionerit për zgjerim të bashkimit evropian Johannes Hahn, pak sa kam përshtypjen, i turbuloj ujrat e këti dialogu që për përhirë të së vërtetës nuk mund të thuët se ka filluar të veproj me kapacitet të plot. Zëti feta e si e shikoni ju këte? Po, nuk ka dilem se uh, atë që e ceka para prakisht, kjo që ndodhi në Macedoni dhe që doli nësi përfaqe, me aqë vrull, me aqë intenzitet, sa që nuk mundi ma të anashkaloj as bashkimi Evropian, as shtetë e bashkuarat Amerikës, këtë devijim të hatashëm brenda për brenda Macedonisë, do t'i ketë efektet e veta pozitive në disa drejtime. Bitë gjitha, bitë gjitha që të bëjt deinstalimi, gjithësisht pastrimin e Macedonisë nga këto keqë përdorime dhe uzurpime të institucioneve shtetërore nga individ dhe nga një parti politike e cila nuk ka dilemë se me kapacitetet dhe me forcat e mbrenqme shtetet të tranzicion e posa shishë Macedonia është vërtetuar nuk ka kapacitetet për ta te kaluar mbrenda për mbrenda. Pra ndaj neve na duhet pa tjetër dhima e cila vjen në mënirë për mendimin e shumicës të nga por mendoj se mendim në mënirë të duhur, që njëherë për gjithmonë të vendosimi tabanin e vazhdimit të rrugës së drejtë. Do ndërlidhesh as shkurtimisht në një pjesë që biseduam para praktikisht se është me rëndësi se shumë bisedohet në drejtim të përgjithësisë së Bashkimit Demokratik për Integrim në të gjitha këto. Është me rëndësi të theket se prej fillimi ka pas një qasje parimore dhe u vërtetua se brenda për ne nuk mund të realizojmë këte, pa tjetër të vje faktori huaj, të i huaj që të bëjt pastrimin e kësaj. Për të të mësarojmë se e, BDI -ja ka, e, aktualisht ka Ministrin e Drejtsis, BDI -ja aktualisht e ka edhe zëvëndës Ministrin e Punëve të Brëndshme. E, e pak ta për mendimin tim që dhe duhej ta bënën, këta zotërin dhe të ishte përshëndetën. shëndetën, nuk pajtohemi me këte politikë. Në lidhe me këte, në lidhe me këte, mund të bëjmë një më, më lejo. Një, s'ka një, Përsa i përket qështjes uh, përgjetsis së ministrave, ato nuk janë persona privata të ndërzuar uh, Seladin, ato janë bartës të funksioneve publike dhe nuk mund në mënir individuale zhënjën i prejative për hitë të një, një qështje pa mos u konsultuar me partin e vetë. Parimish me ndojse në këtë fasë, kur maqionia duhet të renovohet në shdo aspekt, edhe faktorin tërkomtare, thot këte, ka dilema të mdhaja, por dalje e bashkimit demokratik prej tjeverie në këtë moment dhe apostrofimi i asaj që gjithë bota e shofën, gjithë bota e vërrejë, se me të vërtet kemi devijime të hatashme në shdo aspekt në menagjimin me resurse shtetërore nga vëmbëro dhe pëmëne, me ndoj se më të tepër do tishtë një akt i afirmimit personal të ti, se sa do tishtë një vendim kolektiv që bëdhia të bëdhia dhe t'a amare, unë personalisht kam pas gjithashtu funksione më lejo publike, edhe shumë herë kam qenë në dilemë, se qëfar duhet të vëprej në momentin e dur, kura bë një pa drejtësi par ekselans, e kam luftuar brenda për brenda, maksimalisht dhe sa kam mund, por përseni nuk kam dashtë që të bëj një fan të themi se ja Milaimi u uh, të adion dhatër hekjo se bëni në një akt tjetër në këtë aspekt. Kjo të kjot, kjot kishtë ndodhë pak para pak para Apo në filimit ose në filim të shpalosjes bombeve, do të kishtë në logik edhe reagimi bashkimit demokratik për integrim si subjekt politik. Tash ne duhet bëjmë distinkcion. Ktu në Maqedoni kërkohet dorëhekja e kryeministit për shkak që ai mos jetë në pozitë që ta mbrojë vetë vetveten për ato sende për të cilët ai paditet lidhur me uh, thelbin e, bombave politike. Duhet ta bëjmë distinksion ndërmjet procesit politike të cilën BDI-ja gjithsesi do të ballafaqohet me atë në gjatë zgjedhjeve të ardhme, ajo do të duhet para elektoratit vetë ta jap përgjigjen, për po mund të, të majë edhe damin të të, e pjesmarjes... Të gjitha forësa dhe të kenë këte balafacim me elektoratit. E, elektorati. e pjesmarjes në, në një qeveri ku partneri vetë i ka bët gjithë këto të këqia. Po ne flasim edhe për përgjëtësi juridike. Tash, ne uh, shëqërien ma që një... Uh, Mësë tash për subjektet politike se ato e kam programet ndryshe. Po shëqërien ma që insiston për largimin e disa personave për foljur në, për, në përpërgjimet, për shkak që ato mos jenë pozit të influencion procesin gjithësor cil, me cilin të duhet balafaqohen. A, dorheket janë akte morale. Tash shumë mund të tapë vetëm një komend se nëse në maqoni tash, jo vetëm bëdeje, po edhe në subjekt tjetër del për e qeveris, fillojnë ato mehanizmat kushtetus për shpaljen e zgjedhjeve. A ne gjithë tash jemi ndrojmë, mos në ndodhin zgjedhje pa mehanizma të duhura që të nësigurën zjedhje transparente Determisht demokratike dhe të lira. Në të tërmishë kjo në klim të marveshje zoti Ziberi, mendoni se do të ketë ndo një efekt gjithë një duke marë parasysh se pas kësaj marveshje pati një takim të liderve në Bruxelles dhe që andaj u këthyen pa bërë punë. U këthyen të dëshpruar në një farë mënyre. Unë me ndoj se marveshje dy qërëshorit nuk është mbyllur dhe nuk është lënë hares. Në që i keni ndë gjithë deklaratat e fundit që vinë edhe nga përfajsus të vende, vendeve antare të Unionit Evropian në Macedoni, e fundit ish ambasadorja e Francës, e cila deklaroj se qëndrojnë fort edhe më të tje pas kësaj marveshje. Në që keni ndë edhe deklaratat që vinë nga Bruxelli, do në thotë, ajo kornisë sepse ajo në fakt është një, një marveshje parimore, pa detajuar, madje e kondicionuar nga jo që do të diskutohet më pastaj rrëth formatit të qeverisë të tranzicionit, por si Kornis, mendoj se mbetet e ndë në fuqi. E, për gjerë Ve... të së vërtetës, pak para filimit të këti emisioni, ledzova diku se grupi ekspertve, i dërguar uh, ditve të kaluar në Macedoni, ekspertve evropian në mesin, evropian. E, të cilve është edhe Rekart Pribe, tashmë kan, i kanë detektuar të gjitha problemet që e, janë nëzirë në dokument dhe si të tila janë deponuar në Komisionin Evropian. Kjo shko në favor të kësa po, që thonë ju. Po, më lejo edhe dy qështë, ti të shtrysit Pse mendoj se është e randësishme marveshje e dy qërshurit. Për dy ndërtire, për dy qështje që themelore. Spari, arritja e konsenzusit se duhet ketë një fasë tranzicioni që nënkupton edhe qeverit të tranzicionit. Qeveria e tranzicionit nënkupton se nuk duhet jetë kjo qeveri. Që në nënkupton se nuk duhet jetë edhe kjo krye minister. është që shqe tjetër tash këto negociata se do të mbetet Grujevski, do të mbetet edhe ka muaj, ka muaj para zgjedhjeve, do të largot e tjere, tjere. Po, po në totalitet në nënkupton dhe në thot një qeveri tjetër, qeveri tranzicioni që do të pregadit që zgjedhjet. Po, atër... Edhe ziperi, një qëshje. Po. Kjo është qëshje e parë që është e rëndësishme nga kjo marvish. Dhe qëshje e dytë është, se do të ke zgjedhjet para koshme. Kjo është temelore. Le të ndalemi për, për pak këtu. Mol Sherry të shi është kërkesa e opozitës që qeveria kalimtare, ekspertve, teknike, qeveria e përkoshme të, të ndërtohet, por pa kryeministrin Ministrin Gruevski. Dhe ë, kunder përgjigja nga partia e Zotit Gruevski është të thuash ë, e, e për afrët me këte. Po, por me Gruevskin si pjesë të qeveris? Në dakord, qëndrimet janë të atila, por kjo qështje nuk pinuj teza se qeveri tranzicioni po, po me Gruevskin. Sepse sinonim i të gjithë kësaj katra hure të kryuar është pikrish Gruevski. Dhe do tishtë imaginare të pritni që njeri ju që e shkaktoj krejt këte situatë, aj të zgjith dhe të vend vendin në pozit të zgjedhjeve të, të ndershme dhe... Kjo është edhe argumenti i në mos gabohëm i opozitës socialdemokrate. Ju, ju, ju të dyku e shikoni zgjidhjen. Ne duhet të flasim me qështje logike. Ka, ka shkak se ka konflikt interesisht në bot një fësit termin. Në me thonë, nëse ne flasim për këtë që përdojmë, pa varsi që farë fjalë përdojmë, ma ju, ministreshe e punëve të mrençme, dy ditë para dërhekjes dhe dë vete dha deklara shumë të qartë se nuk ka ndërmen të japë dërhekje, po u tërhoqë. Kryo Ministri Gryeski, dheri para dy tjërshorit, pretendonte se nuk do të kezë gjedet para koshme dhe zgjedet kanë qenë të regullta se totalisht. Ka se s'ka edhe krisë. Po, ndodhë ajo që ndodhë. Vetë fakti i në shkrimit, uh, Unë në pajtonëm, se në shkrimi marvesit dy që e ka peshë në vete përshka këtë kontentit cilën e ka, edhe ajo është i pana shkallushum. Në të në ato pjesë do të duhet të inkuadrojnë në gjdo marveshtje të arshme. Po, këtu ka erdhë uh, ajo... Konflikti dy palve ka erdhë në, në kulminim. Gureski uh, pretendon se zjedit kanë qenë korekte demokratike, pra ndi thiret në të drejtën e e votës cilën e ka marë, dërsa opozita insiston në basta sa e qekimi, në digjun të përgjimet, se a i legitimitetin e ka trejshëm edhe nuk duhet tjetë pjesë e asaj qeverie. Në thonë, nuk ka argument për tjenë në qeveri. Anga anë qeter insiston mos jetë për shkak që mos e influenson të gjithë proceset, jo vetë në procesin e, e zgjedhjeve, po edhe procesin e të daljes dë vërtetës në pak në përmjet gjithësorit të gjithë të atyre akuzave cilët kanë ndalë prej opozites për këtë zbëret cilat jam bë në atë qeveri. Ashtu që është e logikshme, ne nuk, nuk mund të ashtiremi në legitimitet bazuar një proces i cili vetë pjesë me në e marveshtis dy qeshorit e kam pranu se nuk është të legjitim se vetë fakti që është pas gjetet e parakoshme, të regonë se ato e kam pranu se ka pas defekte. E dyta, ka një pjesë të marveshje dy që shorit e cila i obligon palët të implementojnë gjithë që ato fakte që ju thatë se delegacioni i Bruxellit ka ertë maqoni edhe i ka verifiku. Edhe ato do tjenë pjesë e obligimeve politike, subjekte politike. Po tash, a është qasja e Grojevski që tjetë qeveri politike, se ne e kemi pa qeveri e gjerë edhe 2001-in, e cile ishte disfunkcionale uh, në mënyrë kësho imediate, më njerë ishte disfunkcionale, se gjithdo kush u u, u u bloku në taborin e vetë, edhe ishin këndërshtim gjithdo kush me gjithdo njerën. Andërsa një qeveri, a do qeta jo e përfasuzve politik, po me mandat shumë të qartë, edhe do t'i pregati zgjede uh, të parakokshme, për mu është shumë ma e logikshme, se të presim ne këj kërëj minister tash vëddisohet, pas 9 vjeq, keq për 7 vjeq, ma shumë ke që përdorimin dhe tash vetë distojt, do vlera morale e ti këtë hynë natë edhe të abonë procesin transparent edhe të mirë. Në faktë, Zotë kalën të kuptohet se ajë do t'i apë shansë fidhimit të zbatimit të marveshjes edhe për një 10 ditë, saksisht dhe, dhe në fund të këti muaj. Zotë i Fetaj, me se do t'kenë kurajën politike lideret e katër partive politike që të që ti përveshin mëngët dhe të pranojnë si të tjilë marveshjet? Unë nuk kam asë një dilemë se uh, pa tjetër nuk ka rrugdalje tjetër që jo të videri të kompromisi. Por uh, premjeri aktual, Nikola Gureski, me strukturën e ti, do t'i pranoj të gjitha kushtet, të gjitha kushtet, të cilët parashofën që me dëvërtet, me në qëllim të mirë, që Macedonin të para, para pregadisën, në baza institucionale që me të vërtet të mund të organizohen zgjedhje, sa ka mundësi në këtore thana, të lira, demokratike, ku të marrë legitimitetin një ekip i ri, një koalicion partijak i ri, që të mund me të vërtet të kthej beseshmërin edhe në shtetin, edhe në institucionet e kështu më rath. Kjo, se si do të bëhet, sa janë në gjendje të rezistojnë, por me përgjithësi e them se kapaciteti i rësishëm i Macedonisë dhe vlerësimet që e në bëhë tashma, se nuk ka dilemë në diagnozës sa është e smuar Macedonia, edhe para praktisht kemi pas në raportet edhe të bashkimit të Europian, pa edhe në segmentin e vedjave, pa edhe në reforma që u bënë në gjithësia, kështu më nuk është anija duke shkuar në rrugën e durë, se Macedonia prej viti 2008, 2006, gjithësisht 2008 e këndi, si do mos ka të fundit u theksua në bas të ngecjes mrenda për mrenda në gjdo aspekt të zhvillimit të një shteti demokratik, bisedoj, jo segmenti ekonomik dhe investimet që mund të jenë një parametri cili mund edhe në shtetet me diktaturat o kanë të arritra ekonomike sa të dëshirojsh, por ne bisedojnë për elementet të ndërtimit të një shteti demokratik multinacional, multikulturor, si është e bazuar në marveshjën e orit, kishtë e ngecje të papar dheri tani, Unë mendoj se uh, nuk ka zgjidhje Nikola Gruevski, a i tenton bitë të gjitha, edhe unë shumë i bindur, që t'i hikje përgjithësis penale, se përgjithësit politikeve që i ka pranuar, nga vetë faktik, këto që e thekë edhe Alberti, se para disa koha e thumëte asë që vinte në shpreje, do një kompromis ose lëshim të bëjë gjitha aspekt, a mërenda natës tre ministra ja përndërhekje, përgjithësi shtërbimit sekret këshumë e këshumë me ratë, Kjo do të ndodhje, por unë kam dëshirë personalisht që mbi të gjitha edhe të ne, po edhe të elita politike e Macedonë, edhe të bartësit e instituciones, dhe sidomos pjesmasit në instituciones që të kanë mandat, ta themi gjikata, prokuroria, trupat regulator të ndryshëm, ato të vendisohen në drejtim të ikjes, të influencës që atë e kanë legjuar politika të dirigojë ato në të këtë rru. Këtu dëshat të ndalemi pak. Zotë Ziberi, si... E ndani jo optimizmin e zotit Fetaj, cili thot të bëhen zdjedhjet lirat të ndershme, ndërko që të pakten dhe të mos i përfilim raportet e debatuashme për opozitën të OSB Odilit, por të gjithë e dim realitetin e zhvillimit të zgjedeve këtu në Macedoni, jo vetëm të zgjedeve të fundit. Mendoni se për pak kohë, le temi deri në muajnë pril, e, Macedonia do të vendos institucionet atila, me kapacitetet atila që të bëj, të korrigjoj, atë punë që është dashur të korrigjoj, le temi në fund të gjdo raportit të përvitëshëm të Komisionit Evropian, dhe gama e letë mos themi e problemeve, por e qështjeve, është, lista është gogja e gjatë. Po, oh, lista është gogje gja? dhe, e gjatë dhe kjo marveshje politike nuk ka pretendime që t'i zgjithë këto qështje për të cilat flasim tani. Leti e mërtojmë qështje të boshtë. A ja të nisemi nga raport progresi i fundit, administratë tërsisht të partizuar, shvrizim të resurseve publike për interesa partijake, fuzionim i shtetit me partin, pushtetit me partin. Gjikata tërsisht në në presion të uh, ekzekutivit në rend të parë. Uh, uh, cënim i skajshëm i lirisë të dhe gjendje katastrofale në media. Dhe mështi në mërëm tash, do në tëtë, nga uh, ja jo gamë që thoni ju, është shume e gjëre defekteve të cilat në i A, janë detektuar të shë. Që nëjë para qëtë gjdoherë raport progresi. Por të është flasi për një situatë të jash zakonshme, që mund të të është abnormale ma, që ka dalë prej, prej, prej binarve. Dhe marveshja dëshiron që këte situatë abnormale si të menagjoj, që të vim në atë pozicion për cilin foli milajmi dhe në qëfëse e ndëgjut me kujdes, a shumë me finesu shprej kemi zgjedhje ferde demokratike, ashtë sa mundemi në kuadrë të këtyre kushteve. Ne nuk mund të pretendojmë se do të kemi zgjedhje ideale dhe të cilat do të reflektojnë a, në mënyrë të drejtë për drejtë vullnetin e sovranit. Vullnetin e sovranit do të jetë përsëri i cunguar ose i modifikuar, por aj mos jetë tërsisht i damtuar si që ka qenë dherit tash me këto përgjime dhe jo vetëm përgjime që i kemi ndëgjuar gjdo herë që i kemi vërrejt, që, që shtypën letra njëftime, që importohen mpërtojnë votus nga nga, nga Shqipëria, që tre deputetet e diasporës meren me dhunë, që këtu shantazhohën votus e tjere tjere. Spa ku këto mos në përsëritën, dhe të kemi një proces elektoral i cili do tjetë relativisht në kuadrë të standardeve të OSB dhe Odirhit. Dhe në të të kjo është detyra e par e e kësaj faze transicionit dhe e dyta, që në marveshje nuk thuhet, por që është shumë e rëndësishme që e përmendim i lajmi, është përgjësia ligjore pastaj. Po. Deri tash flasim ne për krizë politike dhe dalje nga kriza politike. Dhe atë përgjësi ligjore penale edhe atë në dy dimenzione, që shpesher haro dhe nuk flitet. Përgjësia penale për kryesh e përgjimeve, Se vetë përgjimi jo ligjor është para qëtë ve penale. Dhe të gjitha ta që kanë dhënë urdhër për kryesh e përgjimeve, duhet balafacion me gjikatat dhe të japin logari për këte veprim. Dhe dyta përgjithsia, po ashtu penale, për përmbatje e përgjimeve që foli pak më herët Alberti. Sepse vetë përmbatje e përgjimeve, edhe ajo para qëtë ka indikacion e spaku, se kemi të bëjmë me vepra shumë të rëndat penale për keq përdërim të mjeteve financiare, për keq përdërim të pozitës dhe funksionit publik, ku je për të urder të rëzohet këte objekt, bëne këte, mëse bëne atë. Në të të pa tjetër detyrimish Macedonian që fse donë që mës t'i përsëritët, kjo seri ka që erët në këte fast të tranzicionit, do duhet që pas këti tranzicioni politik të meret gjithësësi edhe me këte fasë të përgjësisë. Albert, me ti se për kaqë muaj sa kanë mbetur deri në muajnë prill, do të mund të bëhen sa do kudo të gjitha këto për cilat folën edhe zotin Zyberi edhe zotin Fethaj? Shif, ka e, traumat këti dimenzioni nuk, nuk kalohen për, për një afatat shumë të shkurt. Unë mendoj se të procesi zjedor do të kjetë intervencët seriose, të këtë intervencë seriosë, në edhim se vetëm disa ndryshime ligjore... Ndërhyrje në kodin zjedhor, në listën... Edhe në implementimin, në menagjimin e procesit zjedhor, e komisioni zjedhor, funksioni atit, autoriteti atit, struktura atit, në më thonë, ka intervencët cilat mund të bojnë që relativisht sigurohet që procesit jetë relativisht transparent. Ka një problem që është shumë ma afat se, se procesi zjedorë. Këthimi i besimit të institucionet edhe të elita politike. Mendoj se elitat politike do të kënë një uh, shqecim shumë, pak, shumë ma afat në qasin e tyre me sovranin, edhe të humbje e besu e shmërisë e sovranin ndaj, ndaj tyre. Do të jenë, do me thonë, do, do të japim lupat edhe ne si qytetar të jemi shumë ma të kujdesim se qka në premtojnë e qka realizojnë prea saj. Edhe dyta këthimja e besimit e institucionet. Ka disa pjesë të ajo marveshje që cilët e nënkuptojnë atë edhe do tjetë proces pak ma afadjat. Po besoj, me këtë presion që do të kënë elitat politike, edhe me realitetin e ri, në të lasim realisht, disa pralla ma edhe nuk kalojnë të qydetarët, se e kanë hapë veshin shumë ma mirë. Në më me këtë skrutinim të elitis politike, mendoj se do tjenë edhe shumë ma pozitiv në dajtjasjes të t'importimit me anizmeve cile do t'a parandalojnë këtë që nëndodhi të nëndodhen t'arne. Nuk kam nëndiju edhe për ideja edhe për shërbimin uh, sekret për shërbimin të përdoret të modelit gjer Gjerman, ku herë uh, ai që u theqë shërbimin sekret tjeti nëminu për e opozites me qëllim që tjetë balans i, i, i ministrisë punve të mrenç uh, uh, këtë servisin publik t'a departizojnë. Jo, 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 vetëm t'a departizojnë, departizojnë, po opozitat ta nominoj, jo ta, ta emnoj, që do të dalin prej atit modeli, po ta nominoj u e atit e ati servisit, prokurorin, ndër, prokurorin, prokurorin, bile për prokurorin, kështë ideja shkoj të shkojtë e shqëbëa që të votohet, dhe më thonë, të ndërpritën a, a, pagesa e kampanjave për qeveris ndaj, a, ndaj dhe i uh, serviseve private, po nëse donë qeveria të ndimoj serviset private, të bëhet në përmjën dhe një fondi ku nuk do të ketë arbi, arbitraritret. Në më thonë, mos, mos ju ape juve 5.000 euro, ati ape si tëllit 3 milion. Në më thonë, mos se ketë drejtën të bëhet. Ka shumë mehanizma cilët besoj se ka kohë që të implementohen edhe derin zjedet, zjedet e arshme, po gjithës e si, ajo që i thënë Amerikan accountability për gjithë shmëria, do tjetë në, në pozitën shumë matë naltë të gjithë aktorëve, jo vetëm të mbrëmshëm, por edhe atyre të jashtëm, ashtu që çdo kesh përdorim do të ketë pasojat penale imediate. Ne mos harrojmë se vetëm ndryshimi i afazgjatjes burgimit për keqë përdorim në proces zjedhor, ka, ka pas efekte shumë njerës të ne, po e pacifizoj edhe procesin zjedhor s'paku të, të populata shqiptare. Ne kemi pas këtu zjedhje violente, kemi pas zjedhje ku ju sun keni dal në vendvotim, po një implementim Apo i një pjeset ligjit, ose ka votu dikush, po një implementim parcial i një pjeset ligjit ka, ka, ka gjeneru në procesin zjedhorë, pa marësi aja ka qenë transparent, objektiv, demokratik, kështë mëra, po s'paku s'ka pas violent. Dhe më tonë, ka mundësi që t'intervenohet në mënyrë seriose, po jo në mënyrë plësuse, se është qështje edhe mentaliteti edhe kulturë demokratik. Leta vendosim këtë që po e thoni në kontekstin e integrimit euro-atlantik të Macedonisë. Gati-gati të gjithë politikanët, jemi dëshmitarë se këto, këto kohët e fundit në këtë grupë bën pjesë edhe vetë Krye Ministri Zoti Grujevski, flasin për si e përcaktojnë integrimin euro-atlantik si interes dhe përcaktim strategjik të Macedonisë. Ndërko, vetë Zoti Aivo Oraf kohë më parë, tha nuk ju besojmë fjalve, po punve. Mendoni, Zoti Ziberi, se e, për këtë ko, nëse do t'ja dalin liderët e partive kryesore politike, ta bëjnë këtë marveshje dhe të dëshmojnë me vepra kërshi Bruxellit zyrtar se vërte janë të interesuar, apo do t'japin sinjal majta se pas taj shkojnë në djapas? Uh, unë mendoj se për këte fazë, në këte situatë si jemi, do t'jetë sukses për, për, për këte klasë politike, në qofë se arrinë që të formojnë një tjeverit pra nushme pra, ajo të qeverie pranushme, unë gjithësësi e nën kuptoj pa Gruevski. E mira do të ishtë që mos të ishte e koalicionit gjërë që përmendi Alberti, sepse ajo do të në shtinë përsri në situata e, delikate. Dhe në qovë se ajo qeveri arinë ti organizoj zgjidhjet e pranushme për të gjithë dhe në kodrë të disa standardeve të së bëjë odirhit. Dhe pastaj, e pretat të tarshme një pun shumë e rëndë e cila duhet të stabilizon vendin në rëndë parë të kthehet integriteti institucioneve. Institucionet e shtetit janë tërsisht të eroduara derin fund, pa kredibilitet për ushtrimin e funksionit. Institucionet sot a, e ushtrojnë funksionin e tyre vetëm falë a, dhunës. Gjovse nuk e përdorin mekanizmin e dënimit, e sankcionit, qytetarët shumë pak i besojnë sot institucioneve. Një shtetë që pretendon tjetë antarë i Unionit Evropian, nuk mund të funksionoj mbi këto parime, po duhet të funksionoj mbi parime të besu së qytetarëve nda institucioneve, sepse vetë zgjidhjet janë dëndët dhënje e besimit e mandatit të dikujt që të ushtroj funksionin politik publik në emën të ati që ja ka dhënë mandatin. Sot ki e, besim është tërsisht i rënuar. Dhe dyta, të ndërton këto mekanizma që i përmendi pak më pare dhe Alberti, që janë në funksion të kufizimit të ushtrimit të pushtetit absolut. Se Macedonia sot faktikisht balafacot me një absolutizm të vendosur nga një njeri dhe nga një parti politike, që quhet Vëmërodo Pëmëne dhe Nikola Gruevski. Do në totë, në qofë se ne mendojmë se sistemi parlamentar që ka aktualisht Macedonia, pandërtimi në instrumenteve të pengimit të absolutizmit, është i mjaftushëm, ne ga bëjmë shumë. Përvoja e tregoj... opozitën Macedonë nuk e keni Përvoja e tregoj, se do në totë, Macedonia ka nivel aq tullet të kulturës politike sa që aj që i fiton zgjidhjet qoftë madje edhe në mënyrë ma shtruese, me ndonë se ka drejt bëjt që të donë me pushtetin dhe shtetin. Pra ndaj, këtyre shteteve, me këte nivel të kulturës politike dhe të zhvillimit demokracis, dhe të i ju duen instrumente mbrojtse që ta pengojnë krijimin e absolutizmit dhe marjen e pushtetit dhe kapje në pushtetit, dhe krijimin e mundësis që opozita të jetë korektu si mjaftuashëm për të pengu krijimin e kësaj dominance. Në gjofë se ju i mundësoni, që opozita të propozon prokurorin të zonë, që opozita të kontrolon servisin publik, që opozita të ketë uh, qasje mbi drejtorin për uh, zbulim dhe kundër zbulim, mbi drejtorin për siguri dhe kundër zbulim. Ju, ju, uh, më falë, po, ne kemi karikatur të funksionimit demokracisë në Macedoni. Po ju e dini se deri sa ishë opozita në parlament, Ministria e Mbrenshme dhe Mijalkovi nuk e lejojshin kretarin e Komisionit për kontrol të ati shërbimit shkuja atje të bëjë hullumtime të rasteve. Me, po kjo është nënsens, në kjo është e patëllerushme. Në gjitha të zëti Zyberi, letë angazhomi, letë pak edhe të ka jo se qëfar duhet të bëjë në rastin konkret opozita, opozita Macedonase. E tha se kremi, e, Zoti Grujevski duhet të shkoj. E, sa e di unë, njëndër pikat e marveshjes është që e, opozita Macedonase të hyjë në parlament. Ajo është me anizëm, normalisht se në nënkuptonë nëse ka marveshtje politike, krijim qeveris tre, transitore, këti formati, ati formati, ajo duhet verifikohet në parlament, ajo është. Kus do vine dhe vendosë në një kryeministr tri ose në një qeveri tre? Ajo do të kaloj në për parlament, po është që është tje marveshtjes politike, cire duhet pranojt prej, prej gjithë palve pa dhe ajo të verifikohet në parlament. Unë mendoj se ajo qeveri transitore, cire duhet tjetë du tjet edhe me, me kapacitet, pak ma të redukum, do me Mos presim ne tash se në ndorë do të ketë do të bisedoj. Jo, ja, mos presim tash se do të bisedohet për ligjin për uh, taksat lokale kështu më domethënë do të ketë edhe mandat të redukum, edhe disa funksione do të jenë drejtim uh, të përmbushjes obligimeve që të dalin prej marrëveshjes politike. Por nëse mund të përgjigjem kësaj për uh, uh, orientimin europian. Orientimi uh, zoti Orav ka drejt, orientimi europian nuk verifikohet vetën në përmjet shprejhjeve, po edhe në përmjet bugjeteve, në përmjet tendencave, reformave. në përmjet reformave, e kështu me ratë. Ajo lista e rekomandimeve për e viti 2006, në vend që të redukohet, kur kemi pas mendoj 5 rekomandime kryesore, është shtu, është me lirin e medjave, munges e dialogut politik, lirin e shprejhur, ta shë jam plot, në vend që ju ti... Në veç që ju t'i shkurtoni ato rekomendime, këtu këne e gjendu. Po do t'lidhem edhe, edhe si një ide që vlen t'asht bisedohet. Në marveshtje në dy që shorit është një piesë e cila kushtimisht folën, se në gjithat marveshtje kemi pa, po ajo nuk është bë akoma a, publike. publike. Nuk është bë zyrtarish publike, se inkurajohet rritja e nivelit të mardhanjave në dërth qinsore. Ne prej përgjime me pamëse edhe të vëmërode, po e cila pretendon të është Uh, ajo shtylla e fort e mos negocimit me Greqin për ndryshimin e emrit, pa se ka pas ga dishmëri, po bile bile edhe në momente ka pas edhe për afrim të qëndrim edhe në palën greke. Ne dim se qka me ndodhë ma që ne, me modelin uh, vendos marës në Union Evropian dhe në kshilin e ministrave, ne nuk mund bëjmë e antare Union Evropian pa pëllëcimin e palës greke. U mendoj se ki mund jetë edhe momenti ideal që një qeveri transitore jo e modelit zgjeruar, po e modelit ekspert të në transitor, mund të marë mbi vete, mbi supe edhe për mbyllën e qështjes të emrit me Greqin, që për elitën tonë politike do t'ishtë në moment ideal, si nuk do t'kishin përgjëtësi a fatjate politike. Profesor, fetaj si e shikoni ju këte? Vë të them të drejten, unë jam optimistë, për shkak se edhe njeru vërdetua se Macedonia mas 25 vjetë pa varsi nuk ka kapacitetit të duhura sa duhet kur vinë në funksionim dhe menajin me shtetin që të mbajnë rrugën drejtit e grimeve euro-atlantike për shkak se nuk jemi në veçori, si duket në maqonije dhe më të që dominon në rastet të ndryshme politika nacionaliste e cila bitë gjitha si faktor kryesore ka edhe politikën shtetrore ta qoj drejt faktikisht qëllimeve nacionale e shumë rath komptare jemi në vones për 50 gjithë se shtetet komptare nacionale janë formuar në Evropë më kurse këtu në maqoni kemi pas një kombinim edhe një politikë nacionaliste edhe politike cila ka pas edhe përfitime materiale si shifet edhe në përgjimet e kshumë e përfundimisht mendoj se do të duhet të rikthehet pas kësaj katrahore, kur do të mbidhet e gjithë kjo, në zgjidhet e ashme, definitivisht të kuptohet se Macedonia nuk duhet gjithmonë të filloj historikisht prej filimi. Targetet që të vendosura, prej 93 parlamenti Macedonis ka vendos që të jetë antare e Natos, prej vitit 2005 Macedonia ka marë statucin e kandidatit të mundshëm për antarësim në bashkimin evropian, prej vitit 2001 me mëshkimin e marveshës ori të janë vendosur ato bazamentet kryesore se ka fillu një proces i bashkë qeverisje së Macedonve dhe Shqiptarve përmes mekanizmave të dhe të erit edhe të gjitha të elementi që kanë të bëjnë me qeverisje lokale, me qasje në finansat publike për menajimin e bizneseve e këshu e gjithë kjo jemi dëshmitar si gjithmonë kur Macedonia devijon me këtë drejtim, pa tjetër të vinë prej jashtë të intervenojnë ashtu si e kam pas gjithmonë mekanizmat dërkomtar, që të na vetë disojnë. Ki vetë disim mendoj, dhe me ndojë dhe da kordohen me bashkëbiseduasi të që i kemi shumë shpejt dhe me hapa shumë të mdhejt do të vi në drejtim të funksionimit të një shteti juridik, si do mos funksionimi institucioneve gjikatës, që në shumë e nësishme, segmenti i medjave, segmenti i kontrolit i përgjësis, por do të ngellje dhe më të që mendoj ku do të duhet uh, një energji shtes në Macioni, rritja e nivelit të kulturës politike, por në drejtim të perceptimit të Macionis si shtetë i Macedonve dhe i Shqiptarve dhe i Pakisave tjera. Ashtu si është e parapat në marveshje në orit e cila është proces i cili nënkupton të gjitha elementet mrenda edhe autonomi, edhe panvarsi, edhe bashkjeveri, si e shumë e rath, por bitë gjitha do të duhet që me vërtet me ndojë se ta shumë e sërozitet bashkimi evropian së shpejti edhe za vendës sekretari Amerikanit. Do të vinë në Macedoni dhe këto leksionit do të janë baj ati që ka përgjëtsi më të madhe pushtetit edhe Nikola Grueskit, por edhe kretarit Ali Ameti, me të di do të bisedojnë në këtë drejtim që të lejojnë, të lejojnë kapacitetet e shtetit cilat që janë shumës të ofistifikuara të vendosen në realizimin e këtire standardeve dhe pikave të cilat i përsëritëm dhe i sekëm këtu, me po? një qëllim, me një qëllim më lejo, po? Po, një ndërkjurje. Orda. Nuk, nuk jam për atyre që do të ndaje dhe në fund të optimizmin me ju, në zëti fetaj. Po të marim parasysh, gjithë këte që ndodhej, po? këto këto përgjime të frikshme, këto veprime të frikshme të jashtë lichme me aktor e faktor vendimarës ndruaj se kjo të mund të kalohet për, për pak kohë po alternativat qënë shumë të pa qarta dhe qyudishme du me thënë nuk mund të ju pritni për i që juve tu dënoj dhe dë kush për vozitjet shpejt ose pse keni hut një copë letër, e nga nga qëtër dhe që ka marë provizion e milion që mos përgjigjet. Ashtu që është e pa kjo. Kjo ka dëru dheri tash me presione mediale, me spinime, me tendencë, të të mbos parjes të asaj që që u vret para po nuk mund kjo të kjo zgjas shumë. Unë mendoj se është koha e fundit, a besoj që shumë shpejt do të ndodhë që edhe partneret tonë Atlantik do të do të inkuadrojnë gjithë procesin se historia na ka treguar se shumë më pragmatik kur ka nevojë ndonjëherë të priten do punë që janë të paqëndrueshme. Po situata e këtill, në një afat ma djatë kohor është pa qëndrushme. Ne kemi paralejmërime se do të kërkohet edhe mos dojgje shmëri kjojtare. Ajo nuk është e pa njohur për shtetet demokratike, po është problematike për të akthyën binare. Po më paramendon një një situatë ku do, do të, të tiren kjojtare në më spaguin taksën e radiodifuzionit. Në këte, këte një... rafshë, sa mund tjetë e, e pranush një ide që hidhet atë andaj këndej për një amnistit të të dy protagonistëve. Është të unë me nëjë se nuk e mban, ma, nuk e mban opinioni publik, do të ketë, do të ketë reperkusione për të dy palet, nëse kjo gjithë që kanë ndodhë neve, an, te, te kalohet me amnesti. Unë nuk e di edhe ligjerishta është e, e mundsh për shumë pa, akte, sepse po me dojë se nuk mbanë edhe për me në aferën Watergate. Uh, amnesti për të dy palet, në qëfëse duhet vehet do të të ndë një baraspesh, nuk mund të ketë duhet të ketë baraspesh në kuptimin që të dy palet të përgjigjen për veprat që kanë bërë. Që ose Zoran Zajevi është i involvuar në krimet të caktuara, edhe ajt duhet të përgjigjet. Por veprat e tia, po ashtu duhet të dëshmon në një procedurë ligjore dhe nga institucionet paka apura prej pushtetit. Dhe, do në thotë, duhet të ketë përgjësi për të dy palet, jo amnesti për të dy palet sepse ne me amnestin, vetëm do të bëjmë një presedan që edhe në të ardhme në dikush të gabon në mënyrë të rëndë si që është bërë dhe rritash, edhe të pret një, një, një shpres se aj do të amnestot dhe kështu neve të futemi në një rrët magjik. Dhe të dalë të pyëtje e dhe skepse e që shpret ndaj, ndaj, ndaj pyëtjes përgjigjes Zotit fetaj. Unë me dy qështje që du të i përgjigjem përgjigjem skepticizmi të uaj. Dhe t'ju, jo t'ju demantoj, po t'ju kurajoj se nuk është situata a që dëshpëruese. Spari, Macedonia nuk ka rrugdalje tjetër përveç se të gjenë marveshje. Mos gjetje e marveshjes do të thotë futje e Macedonis në humë në erë. Do t'a kuptëm qartë këte. Opozita nuk do të tërhiqet më nga ki proces. Pa dëgjushmëria qytetare do të shtohet edhe ma tepër funksionet do të blokohen edhe ma tepër. Dhe qeveria dhe institucionet nuk do mun të mund të funksionojnë. nuk mund të futet për në umler për shkak vetëm se Nikola Grujeski dëshiron gjele premje. Kjo e pare. Nuk mund të lejoj askushat atë qeshtje. A. Kjo e pare. Dhe e dyta, mos harëm se bashkimi Evropian dhe faktorin nërkomtar nuk do të lejon që në kufit e saj të kryohet një destabilitet i atyre përmasave për hirin e, si që ta këtë të një person. E, për kundë razipra, presionit do të shtohat edhe më tepër. Që është të vërteta, kemi të rikujtojmë deklaratën e Ministrit e Jashtëm Rusë Lavrov dhe deklaratën e Sekretarit e Amerikanë të Shtetit John Kerry për e, vijat e kuqe në mos Më lejo këtu. Që bijen pikrisht po. këtu diku, a for Macedonisë. Po. Në këtë dretim, Zotë Seladin, u pa dhe u vërej se ishte një situatë, po se një karikaturë, në mënirë drastike ndryshimi i kursit të deklaratave të premieri se vija strategike dhe s'ka dileme ma është drejtë bashkimit e Evropian dhe Natos, kur vite me radhë jemi uh, prezent dhe koshien në atese gjithmonë karkulohet lindja, përendimi e kështu. Nuk mund të kemi këtu, nuk mund të kemi ne këtu dilemat të mëdhaja, përshka kësi ma që nuk është në një faktori math nërkomtar, në nuk është në një shtetë shumë me pesh, për ne kemi potencialet të dhe të që mundet përendimi dhe lindja të bëjnë karkullime në lidhe ma që Fati, ardhëmëri e ma është vendosur në antarësimin e Maqonis, si shteti pavaru në viti 1991, me marjen statusit kandidat për bashkimin evropian, në dimi e në, në Bukuresht, u pranua Maqedonia faktikisht si antare barabarte e NATO-s, betë përshka të para për shvetën përshka këtë mundësi së shpadja së vetës nga nuk hini, dhe me thonë si dihet se cilën është zona interesit e Macedonijës. Alberti, dëshërën të ndërhi? Jo, jo, yeah. jo. Liri Shurno, vetëm cif. mu është, është, është karikaturiale mënira dhe lekësia se si e nën shmon politika aktuale, e u theqën nga Nikola Grueski, tërë opinionin publik, mrenda për mrenda maqionis, por edhe për shtinë tërkontare, a sidomos opinionin e vetë, se si ato mund të besojnë ati, se maqionia mund të kjetë të në linje, pa, kur të dis mekanizmat dhe orientimi është properen timor. Kjo është një... Apropo thirjes juaj në deklaratën e Lavrovit, po, se edhe pastaj deklaratës John Kerit, po se Macedonia është në vjenë, duhet kuptëm një qështje. Rusia është jeshtë zakonisht aktive në krizën e Macedonisë, aktualisht, që s'ka ndodhë asnë asë njëherë. Duhet të kuptëm një gjë, që Rusia dëshiron që Macedonin të bënë një kunderpesh ndaj krizës Ukrajines. Ju ljutëm. Ata dun të dëshmojnë gjoja në vepër, se involvimi i përendimit në Ukrajin, e shkaktoj krizën aktuale, dhe prandaj andaj, një ashtëm si në Ukrajini, involvimi i përendimit në Macedoni, do të kryoje një Ukrajin të dytë. Me këte ato dun që të amneston nga krimet e tyre që kanë bërë me aneksimin e krimes, me involvimin e tyre në, në, në Ukrajinën në lindore. Po, anë këtu nësër luen në aspektin elementi shqiptarës, elementi shqiptarë do tjeta i cili do të bëjnë një krimet të mbrenshme, tu do me pa, thonë pa. se edhe neve në Ashtu, pro, në shpojnë. Ashtë të pra, duhet të kuptëm që Rusia pra mbron interesat e veta, pa, dhe kjo është Por, ajo që u tha këtu edhe nga, nga bashbisedusit, binarët e orientimit Macedonis janë të vendosura që nga viti 1991, mos të harrojmë. Macedonia është vend aspirant në Unionin Evropian që i ka kalu gjitha të faza dhe duhet të vazhdon. Macedonia është vend kandidat për të antarësu në NATO dhe gjdo gjvendosje e këti orientimi

Maqoni keni një pjesë populatës, flasë për populatën shqiptare, që nuk shef asë një alternativ tjetër. Në nuk ka për populatën shqiptare, po edhe për shumicën e palës maqedone, nuk ka alternativë tjetër përveç union të evropian. Oshë një grupet në folklorik i cili tenton të defokusoj atë vëmendjen e opinionit me tendencat se mund shkojnë nga lindja. Vetë rezultatet e zgjedhjeve të regojnë se Qizaret e Macionis janë të orientu nga Union në Evropian, se shdo subjekt politik e ka Union në Evropian si, si primar. A sa i përket Zotit Lavrov, mendoj ndoj se ne reagu me datë atëherë me njerë, Zotit Lavrov të i pengoj edhe ndë një hikje e Luanit në Gjorgji, vetëm që ta defokusoj opinionin nërkomtar me atë që e bënë Rusia. Rusia është në moment i vetëmi shtetë në Evropë, a, i cili a, promovon zgjidhje teritoriale, më saroni. Agresor. A i promovon zgjidhje teritoriale. Në në Ma që një, qëka do që ka ndodhë, edhe përvecimi institucionale e kështu më ratë, kështu më ratë, nuk është foljur për zjede territoriale. Po, Rusia tenton, ndonë, zoti Lavrov, unë bendoj se zoti Lavrov e ka shqecime dhe vetë e thotë se nuk është ajtë diplomat i ri, a është diplomat me eksperiencë, a e dinë se atë që e thotë s'ka po pa ajtë tenton i të defokusoj opinionin nërkomtar preja saj që ndodhë në Ukrajin, edhe e dyta të promovohet si vizioner në diplomacionin ndërkomtar duke thënë se problemet në isim prej shqiptarve. Se mos harëm dhe prej lojtarve matë mëdhi, vetëm Rusia ishte kundër panvarsimit të Kosovës me qëndrim tashpër. Edhe ajo është pjesë e diplomacionit botënor. Se ne si shteti vogën do njerë gjindemi në fokusin e atyre, ajo ndodhen. Po se këtu mund të ketë levizje tektonike diametr këshu në orientimin e shtetit, ajo është vetëm për naivët e mund të besojnë e jo për ato nga që në realistë. Nga regjia më bëjtë të ditur se e, kemi mbritur në fund të e, këti e, emisioni, para se të përshëndetemi e, do të doja nga një e, fjali për jush. Jeni optimist se, le letemi, brenda e, një jave, e, katër lideret politik do të gjenë apo do të rigjenë gjuhën e përbashkët me qëllim që, që përfundimisht të nëzjerin vendin nga kriza, apo? Uh, jo, nuk mund të prognozoj ndë një afat uh, kohor, por një gjedi, këthim brapa nuk ka. Zotit vetaj? Unë një mendimi se nuk duhet të shqyqem në aspektin kohore dhe tjetë mas një jave D3, por më rëndësi është të që e bisedojmë nëse, se proceset duhet shkojnë drejt një zgjidhje adekvate cila ma nuk do të lejohet për sëritjen e kësaj gjengje cila është në Macedoni. Albert? Në pak ma optimist, unë mendoj se për një jave atë gjithës e si se do të, të kemë pa, pa qëtër të takohen, a mendoj se zgjidhja nuk mund të matet ma me mujë, mund të matet me dit, me jave, po jo ma gjatë. Zotërinjë, fënderit që ishit mësafir në programin tim të parë zig-zag në televizionin artë. Fënderit. Fënderit. Miqët e ndëruar, fënderit dhe ju për vëmendjen, miru takofshim sot një avë në të njëten ko po në televizionin artë. Unë jam Siladin Gjezairi, miru pafshim.